Do më thonë, qysh e tha më herët, na financiarisht nëse jem konë për këto të përgatitun, edhe ty ju falenderu njerëzve të vullnetit mirë, cilët shumë i falenderoj, se më po thom, unë me grune e kem bu kizmetin fëmis, e njerëzit e kam pështu ato, njerëzit e vullnetit mirë edhe doktorat, edhe normal Zoti asi, edhe kur ja kanë, normal, ja kanë nisë me ardhë si paret, pi njerëzve, edhe tona më kontaktoj qaj më trapas, që po këtë është qaj njëjti që e kam publiku s'disfer, tash pja përmendi edhe emrin qaj po këtë qaj e do më bityqi, ishi Suharekës, di kam Bosnë ose në Kroaci, edhe më tha, sa është shuma që i nevojitet djalit për me kry komplet. Po tash nuk e di, thash se na halo se kemi marrë fakturën totale për spitalit, edhe të na e ka qatë testin gjenetik, i cili është edhe i shtrejt, plus terapiat, tha unë 15.000, tha piqes, po tha ty nesër, tha kur dalim pare, do me pagu një komision. A biti me komision, se njerëz kanë çu pare, ku kush s'ka vetë komision a din, veç po bëshin ço me numrin e kontës, edhe ku kush nuk lyp ke një favor pi te për mi ti çu. Nesër, ja nisëm më pet çashtu ti, por tha unë jam biznismen, kom firma në Bosnë, në Kroaci, e nuk merr në fort me rrjete sociale, a din, e veç çika e ka po dika qatë djalin tënd, e më kallzoj, e po kom qef thonë e më jam shel, po ti nesër kallzojmë e ty, e pagun qatë komision, edhe të në mbas 2 orëve ty dalim paret. 3-4 herë gjatë bisedës tu i shkëmby këto mesazhe, po përmend këtë komisionin. Që e nisi me mlin dyshimi që diçka është A tregoj kjo sa shuma e komisionit? Jo, tha nesër, tha unë tha ty të thirrin telefon, edhe të kallzoj sa shuma e komisionit, tha edhe si ti pagun ti, tha ty dalin 200, po ti thash, pse s'pi çon direkt, thash, a din, mos i ço 15.000, 14.000 direkt, jo, tha se na jem në Bosnë, nuk jemi në BE, ja nisi aty ti përzik, e tona, tha unë jam, tha, shok i ngushtë i Petreles, që shtu më tha, edhe Petrela, po ti tha mos i kallzo, tha Petreles, tha e ka përzgjidh djalin tënd për me marr tha qet shumë, tha si donacion, tha pi meje, tha, se tha unë tha jepi donacione. Që aty në fillim mi tha që to po nisi me mbin, po të na kur nisi me komision, e pash që diçka dallavere, edhe tona nuk ju përgjigja, unë ai ty më kthy fol, më fol, pse s'po fol, tha çka ka tha këtu të pak jarë. Po thash ka dalë, thash, qysh tash komision, thash po më duket thash diçka din absurd, thash krejt tash ka një parë, po kush s'ka një komision. Jo, qëre, kallzoj unë e ty, tha, që tash ta thiri Petrelin, tha, ja kallzoj këtë mesazhe çka kem foli, asi. Thash, e kam kërcënona, tha, ne ja nisi aty, tash ki me pa, tash ne, i thon Petrelis mos me ju këshyr mo, s'ki me pa ti mua ato, veç kom ju jep letrat në dorë dhe keni me shku pi aty, i të di nisi me më kërcënu. Fund të do fjalë këqija mi tha, as nuk u mora me ta, e publikova komplet screenshot aty kom publiku në Facebook, tonat.